Fillon mirëmbajtja e dy prejakseve nacionale të qarkut Korçës si shkak i përfundimit të njërës nga procedurat e tenderimit që prej muajsh kishin lënë pa mirëmbajtje disa prej rrugëve. Bëhet fjalë për aksin Boboshtic-Dardh dhe Korçë-Ersek-Leskovik, në të cilat firma fituese e tenderit ka nisur tashmë mirëmbajtjen e akseve. Aktualisht nëpërmjet makinerive të posaçme është duke u kryer pastrimi barishteve ansore në aksin Boboshtic-Dardh, si dhe po punohet edhe përmbushjen e gropave si dhe për mirëmbajtjen e të gjithë aksit. Ka filluar puna për mirëmbajtjen e aksit Boboshtic-Dardh. Kjo kryesisht me prerjen e barave, të sistemin me bankinave, mbushjen e gropave në trupin e rrugës dhe njëkohësisht dhe bërjen e kanaleve në Bigël edhe pjesës të poshtë Dardhës. Ky është një prokurim i bërë në aksin Boboshticë Dardh dhe Korçë-Ersek, pra është një tenderim i përbashkët. Dhe njëkohësisht ka filluar puna edhe këtu dhe në rrugën e Ersekës. Ende mbeten pa mirëmbajtje akset Pogradec-Linë, Voskop-Voskopoj si dhe Libonik-Moglic, pasi firmat që kanë marrë pjesë në tenderat online janë duke kryer procedura ankimimi. Ndërsa pjesa tjetër është ankimuar dhe presim procedurat që janë të detyrueshme të prokurimit publik dhe më pas do fillojmë mirëmbajtjen edhe në pjesën tjetër të aksit. Është një prokurim edhe ky, por Linë Pogradec vazhdon vendosjes së investikës, nuk ka nevojë për mirëmbajtje, është një aks i ri. Është pjesa e Voskopojës dhe pjesa e Moglicës. Këto dy akse presim që të dalë njoftimi në prokurimin publik, edhe aty do fillojmë mirëmbajtja direkt sa po të shpallet fitusi.